natën e dytë e edicionit të 30 të kalimerës poetike Basri Qapriqi 2022 i organizuan nga Shoqata e Artistëve dhe Intelektualve Art Club. Mbrëmja i takoi poetes nga Prishtina, zonjës Donika Dabeshevci, ku prezentua me poezit e saja. Du me t'pi, du me i lak buz të gjindosuna, me t'lshu e poshtë grykës e me ude me ty. E pam shirë për trupin e për flakun, me pes mlkurën e lagun, si ven komet pi. Për ka daldole, more let shkon of sham e piskam, let ik hana e mos dalt djeli, kur or e bardh mos mpaft, kur dit e re mos art, du me u knaq me ty. Ndërsa për krijimtarinë e poetes, foli Vlora Ademi, po ashtu poete. Me qenë se ndodhemi në një atmosferë të tillë poetike, unë kam zgjedhur që të mos ju rëndoj me terminologji, analizë stilit akademik, ku do të çmtoja anë ideore apo strukturore të poezisë së Donikës, duke zbërthyer poezi e vargjet në mikrostruktura, për të bërë tutje sinteza krahas metodologjisë e konceptit që do ta ndjeqja. Mu duke udhës ma shumë të flasë për një mënyrë më poetike për poezinë, një mënyrë që ta rindjejmë sërish peshën e tyre, atë emocionin aqë të fort lirik që na e përqon me zvargjësh Donika për të nëmbajtur pezëll e pa frymë, që shkjo shprehet asë në tokë, asë në qilë. Mbrëmja moderuan nga profesor Arben Prendi. Ne patëm rastin të bashkëbisedoj me poetën Dabeshevci, e cilë me poezit e saja është prezentuar në festivale vendore dhe dërkomtare. Zonja Dabeshevci, a mundi të na tregoni si si filluat të shkruani poezi? Atëherë është historie vjetër për shkak se unë kam fillu qysh në moshë dë vogël të shkruaj poezi. Kam pas fatin që të lindem në një shtëpi të pasun me libra. Dikun rrët 4500 libra kanë qenë në dhomën familjare të punës të mbledhura prej prindërve të mi. Kështu që unë kam fillu që në moshë shumë dë vogël lexoj, edhe prapë që në moshë shumë dë vogël kam arrit me bëat kapërcimin tutje, kam guzu me bëat hapin tutje, me shkru edhe vete, ashtë më tepar me marë guzimin mu botu. Në moshën 16 vjeqare kom botu librin e par, dhe kam vazhdu tutje, pa më dalur asë njëherë. A mendoni si dikush mund të jetë shkrimtar nëse nuk djenë emocionet e forta? Ka shkrimtar të idejës, ka shkrimtar të emocioneve, ka shkrimtar të formave, është mirë kur gjitha këto kombinohen. Drego, faleminderit. Faleminderit edhe prej juve që endoqët gjithë këtë manifestim. Faleminderit.